Bravo! Shumë i mirë. Shumë i mirë. Është super. Prej starti, e kena menën mas nalti. Jo mene masi, po mene aftësi. Po enda te potenciali. Na u dok pa drejtësi, shkon fatkeqësi. Po e si pas ka shku vakti. Me pa mundësi me gjithë për afërsim. Diçka që u ndru formati prap si formati. Se cillën for arti praktik. Veç kur shumë mas ngati. E cillin na du leve besnik. Qef kom mos mu nalti. Më tha mu pasqyrimi optik. Edhe në fund vjen mesazhi që me kënë e lyp jena toksik. Take a big portret për tret kompoza. Kompozim me rima, fjalë të mpit magji me nota. Me nova, e puna, me dosta ke metoda. As vetën nuk e njofta, në muzik u njoftova. Spare zgatën sekondat kur vlen koha s'ka bonus. Në këtë metrash pa barazi jo plus edhe pa puls. Edhe në shumës, përballna me dyshime po vizioni rrën fokus. Se pasioni erdhe njet kur fjalë t'i qita në papirus. Këtë luj për zhurmë jom huligan. Kopjon tribun rap tu nuk kan. E boj me zemër e çdo organ. Ondrat mos milon në organ. Rina naltin asa një kodër. E me ro push mund kur me ndodh. E mujna vetëm për çdo strof. Që ata së kastro katastrof. Oh, me të tunami like kush my forti my top të nuk foti kur gjo. Bile po na krahasulun me t'vetin nivelin e një so asnjë. Cili maj fort, cili s'kem bon ma shumë show. Wow, leni atu kulturë e ptur që shia E mi sor. sot për fjalë, asnjë s'jena nol. Këtu prej ditës parë, se kur gjë nuk o fal. E fjalë to fjalë, s'po muj mrena mi moj. Tu na mi lu me dol, mi lu me dol. E sa për fjalë, asnjë s'jena nol. Këtu prej ditës parë, se kur gjë nuk o fal. E fjalë to fjalë, s'po muj mrena mi moj. Tu na mi lu me dol, mi lu me dol, mi lu me dol. Mamma mia. Clap, clap, clap. Goni, Goni. Kejt bashk, kejt bashk, Kejt bash, kejt bash, kejt bash, kejt bash. Hajde, ej, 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 ej. Goni, Goni. Përtej vlerësimit tim maksimal, po. O gji, s'po ke normal. Qa o kë instrumental. I lujtë kejt mental. Tash kejt po kthej taka taka. Për qis kjo bëhet rata rata. Muzik ritëm taka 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 tak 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 tak. E disha lypa e thonë. Bas e shac me një dhomë. Thërë shoqnin e biri po pim. Do në hull jom komu i kun. Shkuj. Nata gat like tik e tak. Po nuk na buhet vonë. Kur vonë. Si ke sak se jo për pak gjithë jom me kom me Tak kom. tak tak tak. Jo takt, qata e nisi e sile në tresh. Tem, tripi nëse nuk e filli. Brut, lem, bang, në sofe komenët e pisi. Kthejna i hillit i shymi në ring. Tem, kur folim për krah, hypin ma nalt. Nisa nuk e di që ta monën mu shem, shem, shem. Ej o e që ti. A kena halo energji. Kej dur taj kur jena në pin. Kalzo ju adelin. Kur e në na thanë që si ju s'kena bo. Ishte në menime që kur si kam pas. Finale na vina me klosë me poshtë. Me na i noti si nas për me dosh. Qysh është e mundur me bo njeri kaq mirë hip hop? Street. Bravo! Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit shumë. Bravo, bravo, bravo djema. Bravo! Toxic Records for life! Pra, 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 pra. Bra, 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 gjithmonë. Oh, sa krenare më keni bo sonte. Oh, tjetër nivel, a? Shumë, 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 Tjetër shumë. nivel. Faleminderit. Tjetër nivel. Presoj që ka pëlqy. Gjithçka. Jo, gjithçka valla. ka pëlqy. Gjithçka perfekt. Bravo. Faleminderit, S'kom fjalë. faleminderit. Se na jena pak pa fjalë, pe emocione, po faleminderit shumë. Po kejt fjalët e mia në men shkojnë për juve, kështu që. E çuna, fantastik, i përdorët të gjitha metodat e mundshme nga e para tek e fundit për të na i fituar zemrat të katër të neve. Na nxorët në për klipe, na remixuat. E fillove ti vetëm beatboxin, u futët nga një e nga një si fishekzjarret. Me një energji të paparë, jeni shumë të mirë, po unë dhe radhën e kaluar ju thash një gjë. Ju tre mos u mërzisni, unë e kam me atë të mesit aty. Apo një pak se me të mesit është gjithmonë mua mbeti. Tashi, mos u mërzisni, jeni Jo, na bëhet qefi, na bëhet qefi. Jeni shumë të mirë që të tre, po unë atë e dua për një projekt se s'bën. Kështu që bëu gati ti, Pa tjetër, pa tjetër, shumë faleminderit. je fantastik. Faleminderit shumë. Jeni të katërt fantastik çuna. Respekte, faleminderit shumë. Jam shumë i lumtur që New School-i dhe aq më tepër me një ndër epiqendrat përfaqësuese dhe krijuese të hip-hopit shqipfolës në të gjithë planetin Tokë, Einsteini. përfaqësohet nga ju. Einstein ikoni nëse do të ishte gjallë, do të bënte twerk me çunat. S'je si bindur për këtë. E, jam shumë krenar Jam që unë shqiptar. kam qenë dëshmitar i ju të katërtëve për herën e dytë. Faleminderit shumë. Faleminderit për gjithë atmosferën. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Tuna, do më lejoni të dal jashtë kornizës. A mund t'i hiqni syzat? Pse? Po sa të bukur që jeni, ore, Tuna. Ti ma i bukur, Goni. Është një shprehje që e përdorin në shqiptarët. Na shkatrove fare. Në Kosovë i thonë, na shkatrut krejt. Mirë e thash? Korrekt? Na i shkatruat ndjenja, do ta thosha ndryshe, po s'ma lejon kodi e Jo, jo, komunikimi. Ha? Na shkatruat fare, çuna. Ashtu. Unë jam 65 vjeç, nuk para lëviz kollaj nga vendi kështu gjërash, por na eksituat fare. Edhe Na se ngrita edhe Faleminderit shumë, tavolinën. faleminderit. Po! E, Jo, jo, Po prit. fal, eksitimi, eksitove. eksitimi Jo, jo nuk eksitim është- seksual. Prit, po, Si- po, Jo, jo, eksitimi jo eksitim seksual. Po jo, exciting, nuk është Po, homoseksualisht gjëja. Po ekzaltuar pra. Masi kur e merakot keqe. Po jo, jo të bëft vëllai, jo. Jo. Jam me frena. E mirë shyqyr. Toni, merre mikrofonin dhe hajde se unë e di që ti je shumë i aftë edhe Po në s'di ta hip hop. këndoj këtë pa e kisha Ti, ti. ngordhur. Goni! Me një beat çuna. Goni! Goni! Po, Goni! Goni! Po. Ço, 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 ço. Po, djema. Jo, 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 ço, ço. Djema, shiko. Do i bëj një E Goni, ju të sfidoj, come here, man. Goni, Goni MC. Come on, come on. Yo, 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 yo. Goni in the building. Po, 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 po. Yo, yo. E ti me gjaketën e zezë, me syzet e zeza. Yeah. Ah, Ej, Castro. Pra. Kot më nxore këtu në sken, më mirë do shkoja në Tepelen. Pse më noti ti mua, kur praktikisht më nuk dua? Sepse unë nuk jam për hip hop, do njëri apuzën e kot. Po Jo. Castro, ti shke me mua, fillo me Einsteinin, sa atë e dua. Pro, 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 pro. Gollaka MC, jo, jo, jo. Ah, ah. O, o, kush më erdhi muve? O, o, kush më erdhi muve? Pra, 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 pra. Bonjour! Yeah. Ja, një minut. Një para se tu jap dorën djemve. Do jap dorën në fund, por unë nuk do personalizoj ndonjërin, më pëlqeni të katërt. Unë kam vetëm një pyetje për djalin. Sa herë që këndon kam vënë që vë dorën kështu. Për çfarë arsye? Jetja mere. Hajde. A doni me bo zhurën për jurin? Faleminderit shumë edhe një herë. O, Zot, Faleminderit o, shumë. Zot, për shpit. Bravo! Bravo! Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Qa, si e lam kur biseduam, nëse arrini ti ngrini nga vendi jurin, nëse të çoheshin ja kemi arritur. Ja kena arrit, a? Eksperiencë pa harrushme, pa përshkrushme. E papritshme. Na jena arrit, na jena arritu këshyr got talenta me kon pjesë e kësaj vetë është super emocion për neve. Nashta s'pe kallzojna, po Jo, jo, veç dhe i dukeni. dolëm, po faleminderit. Ju jeni kategori e konkurrentëve që dukeni shumë që e shijoni. Përveç se keni merak që dilni mirë, po edhe shijoni. Është arsyeja kryesore, qefi është arsyeja kryesore. Bravo, suksese. Faleminderit, faleminderit shumë. Ua, ore, po ç'pas keni qenë ju të dy, ore? Po s'ke qenë nëna për beatbox e për rap, ore. Po, si jam unë, po. Jena...